kryeministrat me pagat më të larta në rajon, Rama dhe Haradinaj. Kosova është i vetmi shtet në Ballkanin Perëndimor që vazhdon akoma të jetë izoluar. Pavarësisht kësaj, kryeministri i vendit Ramush Haradinaj është i vetmi që ka pagën më të lartë krahasuar me homologët e tij në këto vende. Bazuar në një vendim të qeverisë së Kosovës të nënshkruar nga vetë Haradinaj, rroga e tij mujore do të jetë 2950 euro. Ndërsa kryeministri i Shqipërisë Edi Rama pagën mujore e ka 1700 euro. 400 euro më të vogël se sa të Ramës, 1300 euro e ka kryeministri i Maqedonisë. Ndërsa kryeministri Mali të Zi dhe ajo e Serbisë kanë pagat më të ulta.